Me shkupin në dorë, dhjetra banor të fshatit Kërçisht në Dibër dolën në protest të shtunën. Ata i zun rrugën fadromave që kishin shkuar për të marrë burimin e ujë dhe për të furnizuar zonën e maqellarës. Banorët tha se bashkia nuk ishte arritur marrëveshje me ta, ndaj nuk do të lejojnë që të merret ujë. Ça investimi na kanë bërë? Na kanë bërë rrugë, na kanë bërë kanalizime, na kanë bërë fisha. Asnjë gjë s'ka kanë bërë. Ça? Vin, vaj tu, konstantë merret ujë të fshat. A ka institucione këtu? Ramës. Mos na bie kaptera këto se nuk na tremon. Se jetën nuk e hapi për Ramën. Jetën e ka parë Zoti, Ramës e di vetë programet ku i ka. Bashkisi ka shu për verifikim, nuk e ka qa kogën asë njëri. Të revoltuar thanë se po u heqin të vetmin burim jetë për ta. Lik të hongër zhetë ja su shtru, ta e për në mërni në ujën, për dhe desim shtu dhe bomi ku foma, ujtë të e morë nuk imi. Jëtini policë, jëtini njërë si ju ka bënë ona, për tjetë zoti për tje, se u jam e zoti që e se kërkuj, a sa i dhjom, sa liberisht, a se kërkuj. E marë, ujtë në kanë marë shpëtin, që da du tjetër pa ujtë, dhe desim e në të marim bare. Oj matrë, ligat, na i marin e në fmit? E ne të shkën ka të në vratë. Kërë shka lojë këtë po. Asë të vratë të shkën i vratë. Shka lojë, shovi që. Banorët u përplasën edhe me forcat e rendit në disa episode. Ata u shprehen se do të vijojnë rezistencën e tyre. Dhe blokojmë rrugën, nuk dhe lejojmë në asimonirë që ujti në fshatin kërështë si për të merët shkën ma që matë.